Ne do të vazhdojmë tani me një këngë shumë të njohur dhe të kënduar nga Renia në audicione. Është një këngë e artistes Adele. E veçanta është që kjo këngë do të këndohet sot nga një vokal maskullor. Në skuadrën e djemve na prezanton Albani, konkurrentin e radhës. Ai ka një zë që momentin e parë që e dëgjon dashurohesh me të. Është një nga këngët më të bukura të këtyre 10 vjetëve të fundit. Ky është Amarildo. Kënga që këndova ishte një këngë shumë ndryshe nga para, ishte ritëm dhe një këngë që përshtatej më së miri me vokalin tim. Pëlqeve shumë. Isha shumë emocionuar në skenë, gati sa të shpërtheja nga ritmi dhe nga kënga. Hyri pak i pasigurt në fillim, por e more veten gjatë këngës edhe ja dole me sukses pastaj. Kënga e radhës është një këngë që ka ritëm, ka emocion brenda. Këngë shumë më shpirtërore, e lidhur me emocionet, por edhe shumë shpërthyese në ditën e fundit. Mendoj se po i përshtatem më së miri dhe gjatë provave po ecim më së miri. Amarildo. Që artistit këtë bërë gjysmën e rrugës drejt suksesit. Reagoj me njerë publikut, me ndojmë një stoj siuria edhe neve si Albani, që ishte shumë entuziast, që Amarildo tjeti lumtur. Që do të thonë konkurentët e Albanit? Konkurentët? Nuk e di që do të thonë konkurentët, po ka dy javë që Amarildo u përvëllua në ato flak të ka bërë Albani. Mua më ka pëlqyer jashtë mase zgjedhja që kur e kam dëgjuar herën e parë. Ishte vërtet një këngë që i përshtatej shumë mirë Amarildos, një version shumë i bukur i sjell. Sidomos mbasi e kemi dëgjuar kaq shpesh nga Adele. Edhe ti e solle mjaft mirë, unë t'uroj shumë suksese sot. Besa. Dua theksoj që kjo është një këngë e vështirë edhe për një femër, lene më për një mashkull.
dhe ajo që bëri Amarildo sonte ishte shumë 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 mirë. Të dhe një emocion shumë të mirë, të jarë shumë ma fuqishëm se javën e kaluar, edhe pse kënga ishte jo dha që fuqishme sa javës kaluar, po që me të vërtet justifikove edhe zgjedhjen e mirë, edhe bravo Albanit, sepse ka bë një punë shumë të mirë me ty. Kandi? Albani tha që ka një zë për të dashuruar. Në fakt, me këtë këngë që unë dëgjova, jo vetëm që nuk dashurohem, kurse si, po me thënë drejtën, unë personalisht kam shumë rezerva për zgjedhjen tënde, Amarildo. Javën e kaluar unë të cilësova si një, më të mirin e djemve. Por këtë javë, nuk e di po s'më la... Do një impresion? Mikrofon. Në fakt do të dëgjonit versionin e Albanit se si e këndon. Do të dëgjonit versionin e Albanit se unë kam patur fatin të dëgjoj të kënduar fillimisht nga ty këtë këngë, edhe pasaj të parë se si negociojmë me konkurentët e tu gjatë ditëve të provave. Pse Amarildo do ta këndonte? Na jep kënaqësi ta dëgjojmë nga ty refrenin, ndërkohë që 1 2 Pandit i rikthehet zëri. Okej, okay, më erdhi zëri. Më erdhi zëri fort bile. Me sa duket po ja heqin vet. Po... Zoti. Jo, jo. Unë shpresoj të ma marrin atëherë kur gaboj. Por në rastin konkret edhe njëherë Amarildo, unë nuk kam absolutisht asnjë impresion pozitiv nga kjo. U desh të zbuloj Adele, u desh të zbuloj Adele që vazhdimisht në talent show të vinë këngë të Adele, ka plot këngë mashkullore të bukura. Jo, ideja është që kjo... Shikoni, Pandi ka qef pak nga të smohat, ta dini këtë gjë. është... Me i dha të, unë po e marë në mënyrë konstruktive dhe nuk mund të jetë asnjëherë zgjedhja 100% e goditur. Besoj që në këtë rast është, sepse është një këngë, siç thash, nga më të bukurat e këtyre 10 vjetëve të fundit, do thoja unë me eksperiencën time. Dhe një këngë shumë e vështirë po ashtu. Pavarësisht gabimeve apo gjërave, Amarildo ka një talent, ka një zë të rrallë, do thoja unë, dhe është i sinqert, është njëri shumë shumë pozitiv dhe pozitiviteti në një artist është i domosdoshëm. Dhe unë e di që kë pozitivitet për cilë dhe të publiku, prandaj me sigurisë sonte do të votojnë dhe do të votojnë shumë, shumë, gjithandej. Cilë është kodi Amarildos? X6. X6, votoni fjeri për Amarildon, votoni për të djallë talentuar në skuadrën Albanit. Adel? U bë suksesshme sepse një mike e saj publikoi pa djenin e saj një këngë në MySpace dhe që atëherë ajo ju transformua jeta përgjithmonë dhe u kthye në një artistet më të shitura dhe më të suksesshme të gjitha kohërave. Prandaj duhen miqt, kështu që veçanërisht miqtë Amarildos duhet të reagojnë të parët, të dërgojnë mesazhin të parët dhe pastaj të gjithë fansat e tij të rinj që e pëlqejnë zërin dhe stilin Amarildos. X6 sukses Amarildo.